Vimin e delegun e 3 të fundit të mbimrave në shkallën krahasore dhe siporore. I'm looking to catch a lift to Manchester. Po kërkoj të gjej një makinë për në Manchester. Ne kemi thënë që look for është kërkoj, po këtu nuk e kemi me for, po kemi me to. Për çfarë arsye? Sepse shembull që kemi marrë përpara look for gjithmonë pasoheshin nga një premër ose një emër. Ndërsa këtu kemi folje të catch, në kap fjalë për fjalë. Kështu që for shndërrohet në to. Po kërkoj të është shpreje catch a lift. Tani, lift në anglishtën britanike është ascensor. Por në të dyja anglishtet është gjithashtu edhe udhëtim me makinë. Kështu që catch a lift është bëj autostop. Pa të gjej një makinë ose të gjej një makinë për shtatë janë gjunë e folur. Pa po kërkoj të bëj autostop ose të gjej një makinë për në Manchester. Kuptohet që nuk po largojmë nga Manchesteri, po po shkoj drejt Manchesterit sepse nuk është from, por është to. To jo tregon që po shkoj drejt atij vendi. Are you heading in that direction? Head, nëse marrim pajnëga, është kok, është emër, fjala kok. Ndërsa, këtu e kemi si folje drejtohem. Shkoj për në, drejtohem për në. Prandaj, are you heading in that direction? Apo shkoni në atë drejtim, apo drejtoni prandaj, po për shtatën e Shqip, apo shkoni pra ndej, në atë drejtim, direction. Tani, në vërtet kemi thënë që për lëvizit, gjithmonë të përdorim tu, në momentin që kemi direction, drejtim, nuk të kemi për para tu, por të kemi gjithmonë in, pra, in that direction, në atë drejtim, nuk të shkoj tu me direction, vetëm in. Yes, I'm going in that direction, pa në vend të heading, shmang për sëritin tani dhe thot going, janë të dy e njëta gjë. Po shkoj në atë drejtim, prap me in, tham për direction. But I turn off to go to Bolton. Tani, për shtatën në Shqipe, turn off është të kthehem për të shkuar për në Bolton. Me gjitha ta, thelbi i turn off, me dy fa sigurisht në anglisht, është që marrë kthesën për të hyrë në një drejtim komplet tjetër. Pra nëse rruga deri tani të çon për në Londër dhe un turn off, përdor turn off kur, pra nuk për të mos vajtur më drejt Londrës, por për të vajtur drejt Birminghamit, supozojmë. Pra ky është thelbi i turn off, marr kthesën për të shkuar në një drejtim komplet tjetër, pavarësisht se nuk do bëhet përkthimi kaq i gjatë. Pra po kthehem për të shkuar në Londër. Tuja është pjesa e foljes go, ndërsa tuja e dytë është drejtimi drejt Boltonit. Bolton, në shqiptim, jo Bolton, po Bolton, pa kjo oja 2 është A, dhe oja parë është O, Bolton. Yes, that's fine, në regullë. If that's the furthest you're going, it's okay with me. Kjo fjallia këtu, këto dy fjallia më sakt, janë gjithë vështërsia këti dialogu. Dhe për këta rësue, këtë dialog ka rezultuar si me vështirë në gjithë nivelin 2. Fillem pak me nga dalë. If that is the furthest, kemi thënë që the furthest është shkalla siporore e mbiemrit fa, larg. Do me thënë, këtu është më i largëti. Shikojm pak përkthimin fjalë për fjalë. Nëse ai ose ajo është pika më e largët, fjala pik nuk do jetë fare, për shkak të kuptuar, më e largët ku ti do shkosh, në rregull është për mua. Nëse shkon deri atje, do themi ne, në regull jam unë, është për mua, ose në regull jam unë, nëse shkon deri atje, por if that is the furthest you are going, fjallë për fjallë, nëse ajo është pika me largët që ti do shkosh, të mundojni që këto fjalli, të cilët nuk janë fjallë për fjallë me Shqipen, është gjithë thelbi i të mësuarit të një gjuhë të huaj, ashtu si që duhet. Jo të formuloni në vend të kësa një fjallje këtu, o, ju më duket shumë vështirë, ke mua më pëjthim si pas mënyrës të ndërë, në mënyrë absolute si pas mënyrës huaj. Pra, vetëm, si që keni këtu, pa, if that's the furthest you are going, dhe të mos kryoni variantit e tjera. Vështërësia e dytë e këtij dialogu, that is as far as I can take you. Kemi thënë që far është larg, as është aq sa, aq larg sa. Fillojmë pak me përkthimin fjalë për fjalë. Ajo është aq larg sa unë mund të të çoj ty. Për shtatë në Shqip, deri atje mund të të çoj. Po nuk do thoni deri atje, there, si shikoni nuk ka asnjë lloj gjëje. Pra kemi pak kujdes, that is as far as I can take you. Take është çoj. Pa, kini kujdes vetëm këto dy, në momentin që fiksoni me këto dy fjali, dhjetë se dialogu nuk ka pse të jetë fort i vështirë.